afrim për te teknikaliteteve proceduriale, çfarë do të thotë ky angazhim i gjykatës dhe shqyrtimi i kësaj çështje i paraprirë në fakt edhe me një deklaratë para disa ditësh për palët politike që ti besojnë kësaj gjykate dhe të zbatojnë vendimet e saj si të detyrueshme, pasi ajo interpreton në mënyrë përfundimtare kushtetutën e vendit. Mendoj që u bën disa raste ku gjykata kushtetuese është kthyer në rolin e vet kushtetues. Dhe ne pam akte të shqyrtimit të rastit të dekreteve për të presidentit të kompetencës në raport me ministrat, e cila vazhdon procedurë, është lajmi i gjykatës i cili reagoi pas emisionit që ne bëmë këtu në lidhje me zgjedhjet lokale dhe problematikën e dekretit dhe debati për të, dhe ky është rasti i tretë, ndërkohë që janë lajmëruar disa seanca të tjera për problematikat kryesore për të cilat po ritet. Kjo që unë e shoh si zhvillim shumë pozitiv dhe e shoh si përpjekje gjykatës për fituar kohën e humbur por edhe për të ruajtur atë lloj maturinë publike, sepse edhe akti i tillë, për shembull rasti i sotëm, ka vlerë juridike për të ardhmen. Të ardhmen nuk është më. Kjo që në mënyrë automatike ne nuk presim të fitohet ndonjë gjë e madhe për të krijuar normat për të ndarën, sepse zyrtarët që janë përfshirë dhe janë përgjegjës, në këtë rast janë mandatuar përsëri të ri, kanë fituar zgjedhjet dhe çdo lloj vendimi i gjykatës nuk i synon në mandatin e tyre. Por kjo vlen që të parandalohen gjërat në ndarën dhe kjo është po themi edhe detyra kryesore e gjykatës kushtetuese. Kjo që e shoh shumë pozitive dhe nëse ka kriter ku ne kemi për progres është kjo. Në raport me gjykatën e lartë jemi shumë më të avancuar, kurse gjykata e lartë vazhdon të jetë e mangët në staf. Edhe në problemet e mënyrës se si menaxhohen vendimmarrjet aty, nuk arrim dot të kemi një transparencë të durë publike për cilësinë e vendimmarrjes dhe problematikën. Dhe po ashtu edhe kandidatura që kanë hyrë në sistemin e ri për të shkuar për anëtar gjykate, praktikisht nëse ju lexoni emrat, të krijohet ideja që si thuaj dikur sistemi po promovon vetveten. Dhe ky është lajm ndoshta i keq sepse gjykata e lartë lidhet direkt me drejtat qytetare, me pasurinë dhe me akte që sjellin kosto financiare për vendin. Gjykata kushtetuese krijon norma. Dikur ka qenë shprehje e famshme që për gjykatën kryetuese na shkonin për një vend maksimumi 2 emra, për gjykatën e lartë për një vend kisha 10 kandidat, sa aty ishte fitimi. Kështu që ne dëshirojmë që gjykata e lartë fitojë integritetin që duhet të ketë dhe rolin që duhet të ketë, sepse sistemi i drejtësisë nuk ka njëri sot një rol udhëheqës. Nuk ka një organizëm i cili të inspiron për të qenë modeli që ne duam për sistemin e regjisor. Kjo legjë ka dështuar, struktura e saj është më shumë administrative dhe tranzicione, se sa një strukturë i cila udhëheq procesin. Nivelli tjetër gjyqësor është me ulje ngritje dhe me një numër të madh skandalesh që ne shohim në përditshme. Kemi gjykata të apelit që kanë kaluar në kolaps dhe vetë kolegjoja propozon që të kemi vetëm një gjykatë apeli për të gjithë vendin. Po, dhe kjo më duk si një lloj loje, të gjithë e dinim që do kalon në kolaps, në vend që të merren masa që mos kalon në kolaps, u sot situata e tillë dhe u ngret si u pranuan në mënyrë publike vetëm në momentin ku erdhi propozimi i shkrim gjykata e apelit. Kështu që duket sikur është një ndërtesë që ne kemi lënë për të prishur aq shumë, sa në moment që do themi do prishim tani se do rrëzohet, të jemi gjithë dakord për të rrëzuar. Në fakt detyra e kolegjisë është krejt tjetër për bërë çështje strategjike, për gjetur mekanizma se si situata mos shkon në kolaps dhe për gjetur zgjidhje afatgjata, gjë që nuk e ka bërë. Ai ka bërë mirë hartën gjyqësore, por ne flasim sot ministri i drejtësisë vazhdon prej 8 muajsh. Mos të përgjigje për hartën gjyqësore që ka qenë detyrim ligjor për të miratuar në janarin e vitit kaluar. Domthonë ne jemi rreth një vit e gjysmë dhe kur shohim këto deklarata që e meritave reformës drejtësi, po këto janë detyrat kryesore me të cilën duhet merret. Prokurori pati ankesa lidhur me hartën gjyqësore sepse nuk është bllokuar, nuk është bllokuar gjithë sistemi. Ai është imagjino, ne duhet të kemi hartën për të vendosur ku do shkojmë paratë, personeli, prioritetet, gjithçka tjetër. Gjithsas kemi hartë se cili po i dërgon ku dëshiron vetë dhe me shumicë votash, që është një paradoks i madh, ndërkohë që ata vetë janë zgjedhur me short. No, nuk jemi kemi zgjedhur më të mirët, i kemi zgjedhur më fatlumët. Dhe kur reforma duhet ishte krejt tjetër dhe çasa duhet jetë krejt tjetër, gjykata e lartë mund ta luajë të funksionon. Pavarësisht se gjykata e lartë ishte produkt i një sistemi, i një modeli i kundërt me sistemin me reformën e drejtësisë, sepse ishte e vetmja strukturë ku nuk kishte vetting për ata që u zgjodhën. Po. Kur duhet ishte koncept krejt tjetër, por është një çështje krejt. Gjergji,